Shënohet viktima e 4 nga koronavirusi në Shqipëri, ndrojnë jetë 2 pacientë që ishin në terapi intensive, një tjetër është në vdekje klinike. Shkon në 104 numri të prekurve nga Covid-19, harta zgjerohet dhe me Vlorën e Shkodrën, kryeministri paralajmëron se rastet do të rriten. Vjojnë grumbullimet e njerëzve në markete dhe në tregje, situata duket më e përmirësuar në Tiranë, por në qytetet e tjera njerëzit nuk heqin dorë nga shët. OBSH siguron se koronavirusi nuk transmetohet përmes produkteve ushqimore, e vetmja masë që rekomandohet është ruajtja e higjienës nga konsumatorët. Mirëmbrëma të gjithë dhe do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. 2 pacientë kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit në spitalin infektiv këtu në Tiranë, duke e çuar në 4 numrin e viktimave nga koronavirusi në Shqipëri. Një 43 vjeçar nga Kavaja që ndroi jetë sot në mëngjes nuk vuante nga asnjë sëmundje tjetër, ndërsa një i moshuar nga Kuçova kurohej prej kohësh nga disa sëmundje. 2 javë pas shënimit të rastit të parë me koronavirus, Shqipëria ka përjetuar ditën më të vështirë. Në 12 orë të fundit janë shënuar 2 viktima nga Covid-19, duke çuar numrin e të vdekurve në 4. Rasti më tragjik është humbja e jetës së një 43 vjeçari i cili nuk kishte asnjë sëmundje tjetër përveç obezitetit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 43 vjeçari nga Kavaja ndodhi në terapi intensive. Por mbrëmjen e së dielës gjendja e tij shëndetësore është përkeqësuar e mjekët e vendosën në frymëmarrje të drejtuar. Pavarësisht përpjekjeve mëngjesin e sotëm, 43 vjeçari i cili ishte kthyer vetëm 2 javë më parë nga Italia, humbi jetën. Mbrëmjen e së dielës humbi jetën edhe një 71 vjeçar nga Kuçova. I moshuari vuante nga kanceri në mushkëri, diabeti e hipertensioni. 71 vjeçari ishte shtruar më herët në spitalin Shef Qendroqi, ku pas trajtimit mjekësor u kthye në shtëpi. Gjatë orëve të fundit, ai pati një komplikacion të menjëhershëm kardiak. Pak orë pasi ndroi jetë, trupi 71 vjeçarit u dërgua në Kuçovë e në ceremoninë mortore të mbikëqyrur nga policia mori pjesë vetëm bashkëshortja. Mëngjesin e së hënës, Ministria e Shëndetësisë njoftoi edhe rastin e 5 të humbjes së jetës për shkak të Covid-19. Por vetëm pak orë më vonë ajo e përgënjështroi këtë lajm, duke saktësuar se 61 vjeçari kishte pësuar vdekje klinike. Njëri nga rastet sot të mëngjes ka bërë vdekje klinike, vdekje që zgjati relativisht gjatë, por pa e humbur shpresën e personelit shëndetësor të mjekëve reanimator për ta rikthyer atë në jetë. Fatmirësisht u rikthyer në jetë, por vazhdon të jetë ende rënd. Mjeku Piperos sqaroi se situata e pacientëve në spitalin infektiv varion nga persona që janë drejt shërimit tek ata që ndodhen në gjendje të rëndë. Ai garantoi se mjekët po bëjnë çdo përpjekje në betejën kundër Covid-19. Ka shkuar në 104 numri të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri. 15 persona rezultuan pozitiv pas testeve laboratorike, ndërkohë që në hartën e qyteteve janë shtuar edhe Shkodra dhe Vlora. Aktualisht vetëm 3 nga të shtruarit në spitalin infektiv janë në terapi intensive. Zgjerohet harta e zonave me të infektuar nga virusi Covid-19. Këtë të hënë janë konfirmuar edhe 15 raste të reja, duke çuar në 104 numrin total të infektuarve në vend. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga Covid shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina, ku po punohet pa u ndalur nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive dhe ndërprerjen e transmetimit të infeksionit. Ndërkohë Silva Bino nga Instituti i Shëndetit Publik ka dhënë detaje lidhur me personat që ndëruan jetë, ndërkohë që shkon në 5 numri i qytetarëve të shëruar. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacient, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientëve të cilët ndodhen në reanimacion, në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Në 24 orët e fundit kemi pasur 2 vdekje,
nga të cilat një rast është nga Kuçova, po ku infektimi i tij ka ndodhur në Tiranë. Dhe natyrisht në Kuçovë nuk kemi pasur zinxhir të transmetimit të infeksionit deri më tani, dhe një 43 vjeçar i cili ka ardhur nga Kavaja dhe që vuante nga obeziteti. Por për t'i paraprirë situatës e cila po përshkallëzohet nga dita në ditë, ministria ka vendosur që të ngrijë 2 çadra pranë urgjencës së QSU-s. Ne kemi vendosur që të ngrëm çadra të triazhit mjekësor përpara urgjencës së QSU-s dhe përpara urgjencës së spitalit të traumës. Aktualisht jemi duke përfunduar trajnimin e ekipeve që do të vendosen në shërbimet e triazhit në çadra. Sipas të dhënave zyrtare deri më tani janë kryer 856 testime, ku Tirana kryeson me numrin më të lartë të prekurve me 68 të tillë. Ministra e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, pra ka dhënë disa të reja në lidhje me ngritjen e çadrave të triazhit mjekësor pranë spitalit infektiv këtu në Tiranë. Këto çadra do të pajisen me një tjetër staf të bluzave të bardha që do të vinë në ndihmë pacientëve me COVID-19. Ndërsa pritet për shkallëzimi i pandemisë, ministria siguroi se tashmë po lidhet një kontratë për blerjen edhe të 54 respiratorëve, ndërsa siguroi se në stok ndodhen 25.000 maska mbrojtëse. Ditët në vijim, numri i tyre dhe i veshjeve speciale mbrojtëse ndaj COVID-19 do të rritet më tej. Ministri apeloi edhe një herë që qytetarët ruajnë distancimin social, ndërsa njoftoi se çadra triazhi do ngrihen edhe në urgjencën e traumës për t'i ardhur në ndihmë çdo personi. Italia shënoi sot një tjetër numër të lartë viktimash, i cili edhe pse pak më i ulët se një ditë më parë, sërish është alarmant. 602 persona rezultojnë të kenë humbur jetën vetëm në 24 orë. Kthehemi sërish në vend, qytetarët janë dyndur sërish sot në dyqane dhe në supermarkete për të furnizuar me ushqime. Megjithatë, duket se është ulur fluksi lëvizjes nëpër rrugë krahasuar me ditët e kaluara. E hëna riktheu lëvizjet në kryeqytet, pas izolimit 2 ditor. Situata në markete, furat e bukës dhe njësitë e tjera të tregtimit ishte pak më e përmirësuar, por përsëri njerëzit qenë të shumt. Në tregjet e fruta perimeve, qytetarët mbajtën radhë duke mos respektuar distancën, si mas parandaluese kundër përhapjes së koronavirusit. Janë okej. Ata e kanë dorë njerëzit, nëse grumbullohen apo mbaren punë dhe ikin punë në tyre. Dhe tani shumë mirë, tani të shohim, sot, dhe është që me frikë sot, ka që marrë veç lajmë për 2 do vdekur. Dakord jemi, mjaftueshme për një pjesë nuk e di, për vetë time jam në rregull. Forcat e policisë dhe ato të ushtrisë ishin të pranishme për të këshilluar njerëzit në ruajtjen e distancës mes njëri tjetrit. Shumë qytetarë u shprehen të friksuar, por thanë se nuk mund t'i evitojnë plotësisht daljet, pasi u duhet të furnizohen me ushqime. Kemi shumë frikë. Masat janë shumë të mira, po ne kemi halle. Po oraret është shumë mirë në rregull. Është po mjaftueshme realisht sepse nga që bëhet radhë qata, po s'kemi çfarë të bëjmë me detyrë të dalim. Edhe në filialet e postës shqiptare nuk munguan radhët. Me gjithë masat e marra për t'u dërguar pensionin në shtëpi, të moshuarit janë paraqitur sërish në sportele. Pas përfundimit të orarit lëvizjes, rrugët e Tiranës u boshatisën dhe qytetarët u rikthyen izolimit. Por në qytetet e tjera të vendit duket se qytetarët nuk janë dërgjegjësuar ende. Përveç fluksit në tregje, nuk kanë munguar as ata që kanë zgjedhur të bëjnë shëtitje. Ndërsa numri viktimave në vend nga koronavirusi po rritet, qytetarët vijnë të jenë të pandërgjegjësuar mbi rrezikun që u kanosat. Grumbullime njerëzish pati mëngjesin e kësaj të hënë në tregje dhe marketet e Vlorës. Shumë prej tyre nuk respektuan as minimumin e rregullave dhe mbi të gjitha nuk ruajtën as distancën me njëri tjetrin. E njëjta situatë u paraqit edhe në Fier. Qytetarët shfrytzuan orarin e lëvizjes për plotësim të nevojave bazike. Ndërkohë më të ndërgjegjësuar kanë qenë qytetarët që janë paraqitur pranë filialeve të bankave. Grumbullime masive njerëzish pati edhe në supermarketet e Korçës. Ndonse në këtë qytet u konfirmuan 3 rastet e para me koronavirus,
qytetarët vijojnë të neglizhojnë rekomandimet e autoriteteve. Lëvizje të shumta qytetarësh u shënuan edhe në Berat, Shkodër, Lezhë, Fushkruj. Pavarësisht apelit për të qëndruar në shtëpi, të shumt ishin ata që u pa në rrugë duke rrezikuar për hapjen e virusit. Ndërkohë në Durrës, Elbasan e Burrel lëvizjet ishin më të kufizuara, ndërsa shumë pika tregtare qytetarët mbajtën në radhë. Këto 2 javë kanë qenë të vështira jo vetëm për mjekët, por edhe për mijëra policë që ndodhen gjatë gjithë kohës në terren për të siguruar karantinën. Zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari do të jetë tani në lidhje me Skype për të na folur më shumë mbi punën që po bëjnë në forcat e rendit. Mirëmbrëma zoti Lamallari. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Si po e përballojnë punën në forcat e policisë duke patur parasysh se ato ndodhen në terren dhe kështu janë më të ekspozuara ndaj koronavirusit? Sigurisht, do doja në fakt përpara se të shpreh dhe të tregoj se si policia po përballet me situatën, do doja dhe nuk mund ta humbas mundësinë që të falenderoj rreth parë të gjithë ato mjekë dhe infermierë të cilët janë sot në fakt heronjt e ditëve të sotme dhe po përballen me një virus të rrezikshëm të panjohur për gjithë ne. Këtu sigurisht përshëndes dhe punën e forcave të armatosura, policisë shtetit që kanë lënë dhe familjarët e tyre për të qenë në terren. Dhe një falënderim gjithashtu dhe për mediat, për gazetarët si ju të cilët janë të angazhuar maksimalisht për të ndërgjegjësuar sa më shumë popullatën lidhur me rreziqet reale të kësaj pandemie. Faleminderit. Për sa i përket punës së policisë shtetit, siç është bërë një orë dhe më parë, në fakt puna ka nisur menjëherë me identifikimin e përmes sistemit Teams, por edhe në bashkëpunim dhe me kompanitë celulare të atyre personave shtetet shqiptare, por edhe të huaj të cilët kanë pasur lëvizje drejt zonave apo nga zonat e kuqe, pra Italia drejt Shqipërisë, janë kontaktuar personalisht të gjithë këta dhe kanë verifikuar, policia ka verifikuar dhe në terren nëse ato kanë respektuar kërkesën e vetë karantinimit. Së dyti, kemi parë vazhdimisht në këtë ditë, në mënyrë të pandërprerë në fakt, zbllojtje dhe kontrole të shtrira në gjithë territorin, ku policia së bashku me forcat e armatosura kanë bërë detyrën e tyre për të verifikuar nëse këto masa të shpallura dhe nga qeveria lidhur me kufizimet e nevojshme po zbatoheshin. Ka patur dhe ndëshkime sigurisht, janë vetëm në 24 orët e fundit janë rreth 280 qytetarë të cilët qoftë duke ecur në këmbë apo duke përdorur bicikletë kanë thyer pra kushtet dhe oraret e publikuara e shpallura. Po ashtu ka patur dhe raste ku drejtues të automjeteve të cilët pa pasur autorizimin e përkatëse ose për te orareve të shpallura dhe më herët, pra deri në orën 5 të mëngjesit të ditës së sotme, kanë drejtuar mjetet dhe janë ndaluar nga policia, është hequr leje drejtimit automjetit për 3 vite, është bllokuar mjeti dhe këtu do të thojë që sërish në 24 orë të fundit kanë qenë rreth 20 leje drejtimit të hequra, por ka pasur raste dhe nga ata qytetarë do thoja pa bindur ose ndoshta që nuk e kuptojnë seriozitetin e kësaj situate, të cilët janë të arrestuar pasi kanë tentuar për te fakti që kanë shkelur dhe detyrimet dhe nevojën bazike në fakt për të respektuar këto orare, për të shmangur çdo lloj kontakti potencialisht të rrezikshëm, kanë shkuar më tej duke kundërshtuar dhe forcat e policisë. Kemi patur pra zoti Lamallari këshillime, ndëshkime, gjoba, madje dhe arrestime në rastet më ekstreme, këto i kemi parë, në fakt këto kanë funksionuar me sa duket, sepse nga dita në ditë situata duket se është më e përmirësuar, sidomos me orarin e ri, tashmë pas orës 13 ne kemi vënë re vetë në Tiranë nuk ka patur, por edhe në rrethën nuk ka patur pothuajse fare lëvizje. Një pyetje tjetër që doja t'ju bëja lidhet me faktin nëse brenda radhëve të uniformave blu ka patur persona të prekur nga COVID-19, keni ju të dhëna për këtë çështje? Deri në këtë moment nuk ka raportime, megjithatë të gjithë punonjësit e policisë të angazhuar në terren apo rezervë apo që mund të kenë kontakte, pra janë marrë fillimisht morën të gjithë masat lidhur me ambientet ku u bë dezinfektimi të gjithë ambienteve ku ka punonjës policie. Të gjithë janë njohur dhe me lajmërimet dhe protokollet standarduar dhe nga organizata botërore e shëndetësisë se si duhet të ruajnë distancën, të shmangin kontaktin me personat të cilët mund të jenë potencialisht të infektuar, familjarët e tyre e tjerë, dhe sigurisht ka dhe
mbikëqyrje të vazhdueshme për rastet mundshme se si nëse do të kishte të infektuar. Zoti Lamallari, edhe një pyetje tjetër, ju lutem. Çdo simptom të mundshme janë instruktuar për të raportuar çdo simptom të mundshme dhe të ofrohet shërbim shëndetësor. E kuptova. Një tjetër çështje që në fakt është pak lënë në hije këto ditë ka të bëjë me situatën e rendit publik. Policistë nuk i duhet edhe të rrinë në rrugë edhe për të garantuar karantinimin e plotë shqiptarëve, por edhe për të ruajtur dhe për të garantuar sigurinë publike. A kemi pasur ngjarje kriminale këto ditë dhe si ka vepruar policia? Kam parasysh këtu rastin e arrestimit të 2 vëllezërve Çala në Golem. Sigurisht ka një plan masash të policisë, i cili reflekton sigurisht dhe përditshmërinë e punës së policisë, që do të thotë ruajtjen e rendit dhe sigurisë dhe fokusin tek ato vepra serioze dhe kriminale, kryesisht të karakterit krimit të organizuar, sigurisht duke përmendur këtu dhe rolin e vazhdueshëm dhe të pandërprerë dhe të strukturave antiterror në bashkëpunim dhe me strukturat e tjera në vend. Në mënyrë absolute, kurse si këto lloj kategori veprash nuk mund të cënohen dhe kanë resurset e tyre të nevojshme të policisë për t'i pasur ato në vëmendje dhe në ndjekje të përditshme, por ju përmendët dhe rastin e operacionit të kryer me sukses nga policia ku arrestuan 2 persona të cilët do të vihen përballë drejtësisë. Ka patur sigurisht dhe një sër operacione të tjera të cilat ndoshta nuk janë bërë publike, por puna e policisë Vizion lidhur me persona të cilët i shmangen drejtësisë, njësoj si dhe rasti i publikuar më herët, sigurisht dhe fokusi në komunitet me policinë, në komunitet me oficerët dhe specialistët e policimit në zonë për çdo lloj vepre që mund të raportohet apo të dyshohet. Mirë, zoti Lamallari, faleminderit për këto dhëna që sollet drejt për zdeti në këtë lidhje në edicionin tonë qendror informativ. Ne do të vijojmë me të tjera lajme. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi sërish një rritje të ndjeshme të prekurve nga koronavirusi. Shqipëria sipas tij ka hyrë tashmë në fazën e tretë dhe më të vështirën, ndaj sipas tij të gjithë duhet të zbatojnë rregullat e karantinës. Pas rritjes së numrit të viktimave për shkak të koronavirusit, kryeministri Edi Rama lajmëron se Shqipëria ka hyrë në fazën e saj më të vështirë. Nga zyra kryeqeverisë pohoi se humbja e jetëve njerëzore dhe rritja e numrit të infektuarve është e pashmangshme. Tani hym në fazën e shpërthimit më intensiv të atyre bombave në trupin e njerëzve të prekur. Do të humbasim njerëz, nuk e di se sa, askush nuk e di askund, por nuk duhet në asnjë mënyrë të humbasim një mal me njerëz, kurrën e kurrës. Dhe këtë e kemi ne në dorë, e kemi në dorë vetë dhe ka në dorë secili prej nesh. Si në çdo dalje të tij, kreu i qeverisë kritikat i pati për ata pak njerëz që nuk i binden masave shtrënguese kundër transmetimit të sëmundjes COVID-19 nga njerëzit teksa qëndrojnë në radhë për ushqime apo produkte farmaceutike, duke mos respektuar distancën. Kush ka menduar se kjo luftë do kaloj pa humbje jete, e ka menduar gabim, dhe kush nuk e ka marrë vesh akoma që virusi do të prek shumicën prej nesh, si kudo në botë. Çfarë do të bëjmë ne? Nuk ka qenë i vëmendshëm. Të papindurve, Rama u kujtoi se koronavirusi nuk prek vetëm të moshuarit, por edhe të rinj. Arsye kjo për të mos neglizhuar asnjë masë mbrojtëse. Fatkeqësisë natyrore në të gjithë vendin. Ai bëri apel edhe për mbylljen e bizneseve me dendësi njerëzish si call center, fasoneri dhe fabrika. Lideri i opozitës Lulzim Basha i ka bërë thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e emergjencës në të gjithë vendin. Basha ka theksuar se në këtë situatë janë të nevojshme masa të menjëhershme e drastike. Menjëherë të shpallë gjendjen e emergjencës fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Shqipërisë, dhe të urdhëroj menjëherë mbylljen e çdo biznesi me prani të madhe dhe të dendur punonjësish. Këto janë hapa që shpëtojnë jetë dhe koha për të vepruar është tani. Lideri i opozitës ka kërkuar që buxheti i shtetit të orientohet vetëm drejt shëndetësisë e ndihmës ekonomike për bizneset e qytetarët. Thirrja ime është menjëherë të ndërpritet çdo shpenzim tjetër, të ndërpritet çdo transferim tjetër nga thesari dhe të gjitha parat e taksapaguesve shqiptar të shkojnë për shëndetin e shqiptarëve, të shkojnë për nevojat akute ekonomike me cilat përballet një numër i madh njerëzish i cili mund dhe do të vijë në rritje. Por lideri i opozitës Basha ka dhënë një mesazh edhe për qytetarët shqiptar. Dua po kështu t'ju bëj një thirrje nga zemra, të respektoni pik për pik udhëzimet e detajuara sot nga policia e shtetit për të vazhduar në mënyrë të disiplinuar distancimin social,
si një nga mjetet më të fuqishme për ndalimin dhe ngadalësimin e përhapjes së virozës dhe të efekteve të saj shkatërruese. Në komunikimin e tij, Basha ka zgjedhur të përcjellë edhe mesazhe pozitive për situatën. Të dashur bashkëqytetarë, këto janë kohët më të vështira që kemi jetuar në një kohë shumë të gjatë. Po unë kam bindjen e thellë se me të njëjtën forcë që nga ka karakterizuar gjatë gjithë historisë tonë, me besimin në Zot dhe me mbështetjen të njëri tjetri, do ta kalojmë këtë të keqe dhe të gjithë bashku si një familje madhe do të mund të krenohemi për jetët që kemi shpëtuar, për shembullin që kemi dhënë, për fëmijët tanë dhe mbi të gjitha për një Shqipëri të nesërme me normalitet, me mirësi, me pozitivitet. Spanja është vendi i dytë pas Italisë që po përjeton një situatë dramatike nga koronavirusi, por pasojat e kësaj sëmundje llogaritet të jenë të rënda jo vetëm në anën shëndetësore, por edhe në ekonomi. Ne do të lidhemi tani me zotin Eduard Hyseni, i cili prej vitesh jeton në Spanjë. Zoti Hyseni është përfaqësues zyrtar i Bashkimit të Dhomave të Tregtisë së Shqipërisë për Spanjën dhe Portugalinë, si dhe përfaqësues zyrtar i Dhomës së Tregtisë së Tiranës për Madridin dhe Lisbonën. Zoti Hyseni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju ndodheni në Spanjë dhe po e shikoni nga afër atë që po ndodh atje. Si po përjetohet situata nga koronavirusi? Është vërtet që është një situatë e vështirë dhe nga dita në ditë por keqësohet më tepër. Është rritur numri i të infektuarve, të vdekurve. Aq më tepër këtu në Madrid ku unë ndodhem është gati 50% e rasteve. Sot kemi 33.089 të infektuar me 2.182 të vdekur në gjithë Spanjën, ku është hapur në të gjithë Spanjën dhe tani ishte pjesa më e madhe e Madrid, por është hapur në të gjithë Spanjën. Dhe konfirmohet nga qeveria që edhe 15 ditë tjera do të bëhet zgjatja e situatës alarmit, që është një regjim eksepsional që jashtëzakonshëm, nuk është parë ndonjëherë. Jo, është hera e parë në demokracinë spanjolle. Mbyllja totale e aktivitetit ekonomik konsiderohet si detyrueshëm për të bërë ballë kësaj sëmundje, por çfarë do thotë kjo për ekonominë, zoti Hyseni? Një nga treguesit kryesorë e kësaj mbyllje është sot bursa Madridit në IBEX 35 ka pas një rënje mbi 3.5%. Thonë që është një goxha e madhe. Sipas studimeve të këtyre ditëve, Standard & Poor's Global në rating që ka Spanjën do ta mbajë tek A në perspektivë stabil, por në 2-3 mujorët e ardhshëm mendoj që të ketë një ulje në minus 1.8% e GDP. Ja them me fjalë më të thjeshta, çfarë do thotë kjo? Do të thotë që ekonomia do të ketë një goditje të ndjeshme në përgjithësi. Pjesa e madhe e Spanjës është një vend turistik, ku pjesa më e madhe e të ardhurave është turizmi, dhe me urdhër nga qeveria spanjolle janë të mbyllura të gjitha hotelet. E to janë një pjesë e tyre mos gaboj janë kthyer dhe në qendra të hospitalizuara apo jo? Sakt. Disa hotele janë kthyer hotelet të hospitalizuara për të ndihmuar më tepër sepse spitalet, sepse po harrin, domethënë ka një shpresë në qargje zyrtare që mos të harri kolapsi shëndetësor, por para se të fillojë të bjerë numri, të bjerë, domethënë piku që të ndryshohet. Ndërkohë, si do të ndikojë kjo krizë në marrëdhëniet ekonomike mes Shqipërisë, Spanjës dhe Portugalisë? Janë dy pikë vështrime. Domethënë tek Spanja çuditërisht është vendi i parë me Shqipërinë në import-eksport. Dhe një diçka është që edhe pse janë mbyllur kufit, mallrat transporti i mallrave nuk është i mbyllur, do të vazhdojë. Kjo do të thotë që me Shqipërinë gjitha pjesa alimentacionit dhe do të vazhdojë njëjtë. Mos të ketë frikë atje që do të ketë një mungesë mallrash të ushqimor dhe do të ketë diçka, çdo gjë do të vazhdojë. Pjesa tjetër do të ndikojë tek turizmi, tek investimet turistike. Kompanitë si Melia, për shembull, që është në Shqipëri, kanë mbyllur dhe pjesa tjetër do të vonohet, do të krijojë një pengesë ta quajmë.
Pra do duhet kohë që të rikuperohet ky efekt në ekonomi, sidomos në sektorin e turizmit. E turizmit, esakt. Mirë, zoti Huseni, faleminderit për këto dhëna që sollet drejt për së drejti nga Madridi. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju. Do të vijojmë më tej. Në kulmin e pandemisë koronavirusit, autoritetet deklarojnë se COVID-19 nuk transmetohet përmes produkteve ushqimore. E vetmja masë që duhet marrë sipas tyre është ruajtja e higjienës. Autoritetet europiane të sigurisë ushqimore kanë siguruar konsumatorët se nuk ka asnjë mundësi që virusi COVID-19 të transmetohet nëpërmjet produkteve. Institucionet kanë konfirmuar se pas përvojave me shpërthimet e mëparshme epidemike, siç ishin SARS dhe MERS, u pa se transmetimi përmes konsumit të ushqimit nuk vërtetohet dhe se deri më tani nuk ka asnjë provë që koronavirusi është i ndryshëm nga viruset e tjera. Ky konstatim bëhet i ditur edhe nga Qendra Europiane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, por edhe nga Instituti Federal Gjerman për vlerësimin e riskut. Gjithashtu edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë pretendon se nuk ka prova të tilla, por në mungesë të njohurive të plota nga ky virus, OBSH ka rekomanduar marrjen e disa masave, përmbajtjen e distancave apo larjen e shpeshtë të duarve. Nisur nga kjo situatë, edhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shqipëri apelon për përdorimin e masave mbrojtëse në tregtimin e produkteve ushqimore, duke përdorur doreza apo duke pranuar jo më shumë se një individ në dyqane. Sipas AKU-s, çdo staf i njësive ekonomike duhet të afishojë masat brenda ambienteve të punës. Një prej tyre është edhe eliminimi i prerjes së bukës, si dhe shmangja e kësaj aparature në njësitë e tregtimit. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.